ka gjetur një mënyrë për t'u treguar shqiptarve se Zoti e do Shqipërinë. Me një kryq mbi shpinë, Mike Vickers u nis nga Shkodra për të përshkuar në këmb distancën deri në Tiranë. Thot se dashuria e Zotit është e njëjtë, si për anglezët, ashtu edhe për shqiptarët. So we carry the cross so that people will come and ask us. Ne majmë kryqin për arsyen që njerëzit na vinë në na pyesin. What are you doing? Çfarë po bëni? Why are you doing this? Pse po e bëni? So then we tell them the message of the cross. And then neve pastaj ndajmë lajmin e mirë të Jezus Krishtit me kryq. That God loves Albania. Që Zoti e do Shqipërinë. Është i kënaqur me misionin që kanë ndërmarrë, ndonse jo të gjithë e kanë mirë kuptuar në këtë udhtim të parë të këtij lloji në Shqipëri. Some people are not happy with us. Ca njerëz nuk kanë qenë të kënaqur me ne. Some very friendly and asking why. Ca kanë qenë shumë të dashur dhe kanë some don't care. Ca njerëz nuk du t'ja din fare. Në këtë ecje synon të afrojë njerëzit me Zotin, ndaj edhe për një javë kanë dalur në shtëpitë atyre që i kanë ofruar mikpritje.